I ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallja, përshëndetje. Kemi nisur emisionin ton i ftuari ditës, me mua në studio është Atilia Masniko, klerik i kishës ortodokse. Patë përshëndetje. Përshëndetje dhe mirësi u gjeta. Me Atilien do të flasim për një nga shenjtoret më të mëdhenj të kishës sonë, do të flasim për Shën Naumin e Ohrit. Pater, me datën 23 dhjetor, kisha jon kremton këtë shenjtor të njohur, pra. Mund të na flisni shkurtimisht për jetën e tij, kush ishte Shën Naumi? Shën Naumi është një shenjtor shumë i dashur në Shqipëri, dhe ai ishte nxënës i Shën Kirilit dhe Metodit, që janë ndriçuesit dhe apostujt e kombeve slave. Bashkë me nxënësit e tyre që ishin Gorazdi, Angjellari, Klimi dhe Sava, të gjitha nxënës morën hire për mbi hire nga Perëndia bashkë me mësuesit e tyre, pra Kirilin dhe Metodin, për shkak të dashurisë së madhe që ata kishin për Zotin dhe për fenë krishterë. Zoti i mbushi me zell apostolik të njëjtë me apostujt, dhe shkuan mbas kërkesës që mbreti Rastislav i Moravisë në Çekoslovakinë e sotshme i bëri kërkesë perandorit të Bizantit që t'i dërgonte emisar predikues të fesë kristiane për të ngjillizuar, të cilët dinin gjuhën slave, e cilësoi në kërkesën e tij, që t'i mësonin popullit të tij besimin e krishterë ortodoks. Në atë kohë, në mbretërinë e tij kishin hyrë edhe misionar latin, por ndryshe nga ata bizantin, ata kërkonin që të impononin ritin latin dhe gjuhën latine në kulturën e tyre, në kulturën slave pra, dhe e ndërthur kjo dhe me interesat asaj kohe politike të mbretërve frankë që kërkonin të vinin popujt slav në mbretërinë e tyre. Dhe kështu këta apostuj, mbasi mësuan mirë gjuhën slave, e cila ishte kufitare me perandorinë e Bizantit, duhet ditë që mbretëria bulgare ishte në kufit e Bizantit asaj kohe, dhe ata shkuan edhe midis vështirësisht jashtëzakonshme, dimrit të egër në Evropën qendrore, kulturës pagane dhe të egër të popujve slatë, të cilë akoma nuk ishin ngjillizuar në atë kohë. Dhe pikërisht në viteve 860-870 ata e kryen veprën e tyre në këto territore, pra të Moravisë, por për shkak të rezistencën që hasën nga peshkopët frankë dhe për ndjekjes që patën nga natyra, ata shkuan tek Papa Adriani i dytë në Rom, i cili kur pa hirin e Perëndis tek ata misionar, tek ata apostuj të asaj kohe, të fjalës së Perëndis, u entuziazmua dhe mbasi verifikoi ungjillin që ata kishin përkthyer në gjuhën slave me originalin greqisht, pra e pa që ky ishte një vepër e shkëlqyer dhe e pëlqyer në sytë e Perëndis, dhe tradita thotë që ai e vendosi në altarin e kishës e katedrales së Shëmpjetit dhe meshoi bashkë me atë ungjill, pra duke i dhënë bekimin atëror, dhe disa nga ata i bëri dhe klerikë, për shembull Metodin e bëri kryepeshkop të Sirmiumit, të Panonisë dhe të gjithë atyre të rrethprat Moravisë e kështu me radhë, dhe i dha detyrën që të ungjillzonte në gjithë të popullit slav dhe biles të një pjesë të territorit të Kroacisë. Por kur u kthyen, ata nuk hasën në një ambient as pak miqësor, sepse korrentet politike kishin bërë që pozicioni i Rastislavit tani të ndryshonte në raport me Bizantin, dhe duke dashur që të kërkonte mbështetjen e mbretërve gjerman dhe frank për të përforcuar pozitet ti politike, ai edhe duke marrë dhe premtimin që misionarët latin, pra peshkopët frank, vërtet do t'a bënin liturgjin në gjuhën latine, por predikimin do t'a bënin gjuhën slave, dhe atëherë i pranon që të vinë emisarët latin, pra në mbretërinë e tij. Dhe kjo bëri që puna e tyre të mbyllej aty në Moravi, dhe ata pas përndjekjes të ndryshme u tërhoqën nga viset e Moravisë dhe zbritën më në jug, në drejtim të Ballkanit,
dhe vazhduan detyrën e tyre në mbretërinë e bullgarëve. Dhe për fatin e mirë të tyre, në atë kohë Borisi, mbreti bullgarëve, sapo ishte pagëzuar nga Patriku Foti me kumbar perandorin e Bizantit Mihail, i cili i dha dhe emrin e tij, pra emri i pagëzimit të Car Borisit është Mihail pikërisht, emri i krishterë. Dhe kjo favorizoi situatën e apostëve dhe nxënësit të qirit dhe mitot, cilët vazhduan punën e tyre misionare në këto vise të mbretërisë së bullgarëve, e cila kishte për hir të vërtet në atë kohë shtrirë dhe kufi shumë të gjerë, duke filluar që nga deti Zi, deti Egje, deti Jon dhe deti Adriatik, pra mbretëria e katër detreve që quhen atë kohë. Dhe Klimi dhe Naumi zbritën dhe u vendosën në qytetin e Ohrit, kur u mirëpritën nga sunimtarë i qytetit dhe Klimi vazhdoi punën si episkop dhe mitropolit i qytetit të Ohrit dhe i territorit për qarkë, ndërsa Shënaumi, duke qenë një tip më asketik që kërkon të qetësin dhe lutjen, kërkoi dhe mori leje nga sunimtari i Ohrit që të sigurojë një tokë aty ku sot është ndërtuar manastiri Shënaumit, dhe ndërtoi një kishë dhe një manastir për nder të Shën Marisë Ylince, dhe sot mbas fjetës së shenjtorit manastiri mori emrin e Shënaumit, mrekulli bërës dhe çudi bërës, pra, i cili e vazhdoi këtë vepër misionare në një formë të tërqasjes asketike, duke bërë ato lutjet e tija, përgjëratat e tija, duke bërë çudira edhe në banorët vendas. Për shembull, përmendet një çudi kur një ditë e njoftojnë shenjtorin dhe i thonë që një ari është sulur në territorët e monastirit dhe ka ngrënë një ka nga ato që lironin tokat e monastirit. Thuhet që shenjtori vajti aty, bëri lutje, e thriti ariun, i bëri kryqin dhe i tha: "Tashi, meqense ti e bëri të faj, tha, që ngre kaun, tashi të futesh ti në paramend", i tha, "e të lirosh tokën bashkë me kaun tjetër", i tha, "e të rish urtë dhe mos ta pengosh atë kaun tjetër, po të bësh punë kaut", i tha, jo të egërsirës", i tha. Dhe detyroi atë ariun që të punonte tokën, pra me parmend, dhe të lironte tokat e manastirit. Çuditërat të tilla janë të shumta, shërimet që i bërin ndër banorët vendas tek të smur, tek demonizuar, e kështu me radhë, apo tek keqbërës që donin të bënin keq manastirit, ai bëri çudira dhe ata të penduar ktheheshin dhe i kërkonin falje shenjtorit dhe bekimin e tij. Duke qenë se ky si manastir është le të themi në kufi midis dy popujve dhe ai është i nderuar pikërisht nga të dy këta popuj, pra populli slav dhe populli shqiptar. Dhe kështu pra ai e mbaroi jetën në paqe, Shënaumi, dhe i varosur me nderim nga vllazëria e manastirit, mbrapa ajodhimës ose në krah le të themi të jerorës së kishës drejtuar Shënmërisë, ku është edhe sot vari i tij dhe i pahapur. Atilia Shënaumi shërbeu në një epokë të ndritur të kishës sonë, rikthimi ikonave dhe zbukurimi tempujve ortodoks ma freske. A pati kjo ndikim në jetën dhe misionin e ti? Po, është e vërtet, misioni i të gjithë këtyre apostëve të krishterimit, si që janë Kirili, Metodë dhe nxënësit e ti, ndërta ishte edhe Shënaumi, ndodhi pikërisht në momentin që në kishë, në gjirin e kishës dhe në gjithë perandorisë bizantine u kthye përsëri paqja pas një trazire shumë të madhe, e cila zgjati rreth 140 vjet. Dhe filloi me përskutimin e ikonave, me ikonoklazmën e shpallur nga perandori Leon i Zauri i III, i cili në ndikimin e feve të tjera, pra të islamit dhe të judaizmës, dha urdhërin një fjalë që ikonat u konsideruan si idhujtari dhe shmangen nga devim, nga besimi i vërtet dhe i pasër i krishter, se edhe njerëzit nuk duhet i falen ikonave, këtyre imazheve, sepse ajo quhet idhujtari, dhe dënoi dhe përsekutoi me egërsi shumë të madhe të gjithë ata besimtar apo klerik që vazhduan dhe ruajtën traditën e ikonave dhe ortodoksinë në shtëpinë e tyre. Pati përndjekje të egra në gjithë perandorinë, pa u kursyer madje edhe episkop edhe klerik të lartë, u përndoqën, u burgosën deri dhe u martirizuan për shkak se donin të ruanin traditën e ortodokse të nderimit të ikonave.
dhe dihet që në kohën e prandoreshës Theodora, në shekullin e 9 u bë restaurata ikonës dhe ikonat u kthyen përsëri me lavdi, ajo e para duke qenë një ikonodule, pra i donte ikonat, ajo e para e dha shembull si perandore, po urdhëroi dhe klerin dhe popullin që dhe mblodhi një sinod që përcaktoi pikërisht çfarë ishte e drejtë dhe çfarë nuk ishte e drejtë në nderimin e ikonave. Ikonat pra nuk janë objekt adhurimi, objekt nderimi dhe nderojm imazhin e personave që janë pikturuar aty në ato ikona, pra Krishti, Shenjtërisë dhe Shenjtorët. Dhe kështu, duke u kthyer paqe në kishë, bëri që të stabilizojë jeta e brendshme e perandorisë dhe e kishës dhe kështu kjo i dha mundësinë, sepse në kohë trazierësh nuk mund të bëhet misionarizëm. I dha mundësinë atë kohë Patrikut Foti, i cili nxiti me zell apostolik shumë misionar që të shkonin, qofshin klerik apo laik, sepse duhet dim që fillimisht Kirili dhe Metodi ishin laik, më vonë u bën Kirili u bë murg dhe u dorëzua murg atje në dhe vdiq ndrojet në një manastir atë Shën Kirilit në Rom dhe Shën Metodi, i cili pastaj u bë klerik i lart kryepiskop në hierarkinë e Kishës Ortodokse. Pra pikërisht në këtë moment ishte Patriku Foti që instruktoi, nxiti dhe inkurajoi Kirilin Metodin nxënësit e tyre që të shkonin të ungjillizonin popujt slav. Pater, tek misionarët bizantin vjet re diçka shumë e rëndësishme. Ata nuk impononin gjuhën dhe zakonet bizantine tek popujt pagan. Një veçanti që ndodha edhe sot në veprat misionarët e Kishës Ortodokse, kudo në botë. Sa rëndësishme është kjo veçori të ruhet identiteti i një shoqërie apo një kombi? Kjo veçori që ka ndodhur gjithmonë në gjithë historinë e kishës së lindjes, në perandorinë e Bizantit, po dhe e më herët edhe më vonë, domethënë në përgjithësi në kulturën e popujve të lindjes që ruajnë trashëgiminë e besimit ortodoks, gjithmonë kur bëhet misionarizmi, respektohet gjithmonë kultura dhe tradita e një vendi. Dhe pikërisht faktet historike tregojnë që kudo ku kanë vajtur këta misionar, që kishin një kulturë të jashtëzakonshme, kulturë erudite shkencore të gjithë diturive të asaj kohe, pra kulturë greke, filozofi dhe arte dhe shkencat të tjera, kudo ku ata vajtën, respektuan identitetin atij populli, kulturën e traditës tyre, të paktën ato tradita që nuk binin kundërshtim me doktrinën e krishterë dhe duke e përkthyer shkrimin e shenjtë në gjuhën e vendit bën që Isu Krishti të flasë në gjuhën e tyre dhe ata e pranuan Isu Krishtin dhe e quajtën si fe të tyre. Në rast se do predikoi dhe do mbahej në gjuhën le të themi greke bizantine, atëherë ata do thonë që kjo është një fe greke, është një fe bizantine, do nuk ka lidhje asnjë lidhje me ne dhe në momentin që të ndryshonin konjunkturën politike, të ndryshonin edhe qasja karshi këtij lloji besimi. Por duke qenë se krishterimi atyre u predikua në gjuhën e tyre, ata e pranuan si një fe të tyre, si një fe që Zoti kishte folur në zemrat e tyre, dhe jo vetëm që e pranuan atëherë, po u lidhën ngushtësisht me krishterimin dhe krishterimi u bë feja e tyre dhe ata e përjetuan dhe e përjetojnë dhe sot e kësaj dite si besimin e tyre. Dhe kjo është e rëndësishme në qasjen që duhet kemi neve si kish me popujt e tjerë dhe me etni të tjera që nuk kanë besimin ton, nuk kanë fen ton. Dhe kjo është një, si them, një zbatim në praktik i fjalëve të Zotit, i cili kur foli, nuk tha mësoni ju për shembull gjuhën greke ose gjuhën latine dhe shkoni predikoni në botë dhe mësoni gjuhën greke apo gjuhën latine. Por tha shkonin gjithë kombet dhe predikoni ungjillin gjithë kombeve, gjithë popujve, pra në gjuhën e tyre. Ashtu siç ndodhi ditën e Pentekostit, kur Shpirti i Shenjtë foli dhe çdo popull e dëgjoi lajmin e gëzueshëm të ardhes në botë të shpëtimtarit, të kryqëzimit dhe ngjalljes së ngjitjes të qellë të Isu Krishtit, e dëgjonë gjuhën e tyre. Aty thotë kishte part, kishte med, kishte grek, kishte nga Kapadokia, kishte nga Kreta, kishte nga Kipro, kështu me radhë, për të gjithë popullt që ishin aty prezent në atë ditë e dëgjuan ungjillin në gjuhën e tyre. Pra është e rëndësishme që në qoftë se duhet jemi të ndershëm dhe të drejtë me Perëndin dhe me veten dhe me të gjithë njerëzit që na rrethojnë,
duhet pikërisht që të bëjmë këto porosi që na ka Zoti dhe Ungjilli. Dhe po të hymë në një analizë edhe më të thellë, të kërkojmë këtë lloj, si them, kuptimit të drejtë të fjalës Perëndis, mund të hasim edhe fjalët e Shën Pavlit që thotë që unë me paganin bëhem pagan, me judeun bëhem jude, me grekun bëhem grek. Me aristokratin bëhem aristokrat, me sklavin bëhem sklav, pra bëhem gjithçka për të gjithë. Për t'i shpëtuar të gjithë, për t'i afruar të gjithë me Isu Krishtin dhe me shpëtimin dhe me jetën e përjetshme. Atilia, çfarë impakti pati shërbesa në nxënësve të Shën Kirilit dhe Shën Metodit tek popujt slav? Pse lipsanet e dy prej tyre gjenden në Berat? Po, është e vërtet që vepra misionare e Kirilit dhe Metodit, përkthimi i shkrimit të shenjtë në gjuhën slave dhe krijimi i alfabetit slav që quhet më vonë alfabet kirilik, sepse u shkruajt pikërisht nga Shën Kirili, që është një përshtatje alfabetit grek bizantin me disa gërma, të cilat janë vetëm në gjuhën slave, pra u shtuan disa gërma të reja, pra u përshtatën ato që ishin dhe u transformuan dhe u përshtatën për gjuhën slave. Dhe këto popuj nga gjendja e egër dhe primitive u bën popuj qytetëruar, sepse një popull që ka një alfabet edhe që ka një gjuhë ka mundësi të lëvroj çdo lloj diturie njerëzore, dhe kjo hapi rrugën e qytetërimit të mëvonshëm të popujve slav, të gjithë popujve slav, të cilët sot e kësaj dite për shembull janë bashkuar familjes së madhe të qytetëruar europiane. Vërtet erdhën në shekullin e 9, pra në njohjen e Ungjillit dhe të vërtetës, por që nga i momentin vazhdim janë pjesë aktive dhe produktive e qytetërimit të krishterë europian. Dhe për një fakt tjetër, se përmend edhe për pse lipsanet e dy prej nxënësve të Kirilit me Metodit, që ishin pikërisht Gorazdi dhe Angjëllari, gjenden në Berat. Ajo çfarë duhet të themi është që në rast se Klimi dhe Naumi u pozicionuan në qytetin e Ohrit dhe aty gjetën terrenin për të vazhduar punën e misionarizimit, e ungjillizimit të fjalës së Perëndis atje, në atë qytet dhe në viset për qark, dhe themi edhe pak disa detaje për shkakun që nuk i përmendëm shpar, që Shën Klementi i Ohrit ndërtoi një akademi teologjike, e cila në kohën e tij kishte 900 studentë nga gjithë Ballkani, nga gjithë popullet, jo vetëm slav. Pra ishte një qendër e madhe kulture teologjike bizantine, me të gjitha traditat më të mira që kishte kultura bizantine, pra jo vetëm lëndë teologjike, po bëshin edhe lëndë të përgjithshme të shkencave dhe të filozofisë së greke, nga më le themi më e avancuar e kohës. Dhe këto kuadro që u përgatitën atë shkollë u bën predikues të kulturës e të qytetërimit të krishterë në gjithë Ballkanin dhe u bën drejtues e popujve të tyre në gjithë viset ku shërbyen. Këtë vepër pikërisht pra që nisi Klementi, Klimi dhe Naumi e vazhduan dhe Angjëllari dhe Gorazdi në qytetin e Beratit, i cili për hir të vërtetës në kronikat bizantine të asaj kohe, pra në shekullin e 9, njihet me emrin Vulgaropolis, domethënë bizantinët e njihnin si një qytet të bulgarëve, të cilët në atë kohë në qytetin e Berat ishin një përqindje shumë të lartë si popullat, sepse duhet dim që ishte koha e mbretërisë së famshme bulgare që kishte sundim mbi gjithë Ballkanin e asaj kohe deri në poshtë në zemrën e Greqisë së sotshme, pra deri në Korinth. Kështu që vepra e tyre pra vazhdoi në ungjillizimin e popujve të Ballkanit, por u përqendruan kryesisht në qytetin e Beratit, i cili ishte një qytet i rëndësishëm për atë kohë në territorin e Shqipërisë së sotshme. Prandaj dhe ata e përfunduan aty veprën e tyre misionare dhe ata u varrosën në qytetin e Berat dhe eshtet e tyre gjenden sot e kësaj dite në katedralen Shën Maurice në Kala në qytetin e Beratit. Atelia, një pyetje të fundit, manastiri Shën Naumit në Ohër është një manastir që frekuentohet nga shumë besimtarë, përfshi edhe besimtarë të vendit tonë. Pse ndodh kjo? Siç e thash, që është një manastir i ndërtuar që është në shekullin e 9, pra i thon 11 shekuj. Është një manastir i mbushur me shumë histori. Dhe gjithë popullata pra që ka jetuar rreth e qark këtij manastiri, të gjithë viset që janë për qark, le të themi në territorin e Shqipërisë për shembull, ky manastir kishte impakt në gjithë territorin për qark, për shembull Pogradeci, Librazhdi,
Korça, edhe ndoshta edhe më gjerë për shembull, edhe banorët e këtyre zonave frekuentonin dhe kremtonin shumë Shënaumin në ditën e tij, që festohej, pra që festohej në datë 23, por edhe në të kremtat e tjerë që kremtonin mrekullitë e tij kështu me radhë, për shembull që thuhet Shënaumi i Verës. Dhe përveç këtyre të kremtëve të mëdha, ata shkonin për shembull, nga që i luteshin shumë Shënaumit, ai bënte mrekulli dhe ato shkonin atje dhe e vizitonin manastirin dhe dhuronin dhurata të ndryshme. I dedikonin lutje për gjërata ata vetë dhe familjarët e tyre. Dhe kjo e ka bërë emrin e tij shumë të famshëm dhe shumë njerëz sot në ato vise kanë emrin Naum për shembull, në gjithë vise që thamë në territorin e Shqipërisë, sepse sot e kemi pak të vështirë të kuptojmë ca gjëra sepse Ballkani sot është i parcelizuar në shumë shtete të vogla. Në atë kohë ka pas kufi të tillë dhe pengesa që njerëzit televizionin të shkonin të adhuronin dhe atje të gjithë popullatët e Ballkanit, të gjithë etnit apo them fiset apo kujtun se çfarë, në mënyrë të papenguar, domethënë shkonin dhe bënin faljet e tyre, nderimin e tyre tek shenjtori. Atje shkonin shqiptar, atje shkonin vlleh, atje shkonin slav. Atje shkonin grek, domethënë të gjithë etnit që ishin të Ballkanit, që kishin një venerim të veçantë për Shënaumin, shkonin dhe nderonin atë manastir dhe kjo ndodhet edhe sot e kësaj dite, megjithëse janë kufijtë, prapë kemi një nderim të jashtëzakonshëm edhe nga banorë të Shqipërisë, pra përveç nderimit të madh që kanë popujt slav në përgjithësi për këta shenjtor kaq të dashur që bën pra ngjyllëzimin e kombeve slav, është edhe i nderuar tham edhe në viset e Shqipërisë, pra nga besimtarët ortodoks të Shqipërisë. Patër, faleminderit. Ju faleminderit edhe juve dhe gëzuar për shumë vjet, na gjej Krishtlindja gëzuar dhe përshëndetje për gjithë besimtarët ortodoks edhe më gjerë të Shqipërisë edhe gjithë popullit shqiptar. Ndoqët i ftuari i ditës.